O vallahi, ngoni mirë. Allahi është i madh, mos u habitni se njerin e drejt. Edhe Zoti e run, jem konë xhamia ditë dhe ju kum lutë Allahit me m'i falë gabimet. Edhe Allahi me shpëtoj se isha sot i dekt. E mërë vllajën. E se dini që as po muj flaj, as po muj ho, as po muj pi, as duk, Zotit nuk jem. Krejt koma po më. Qëto krahë më kanë mytë. Kryt, shtu s'muna me flajt. Por mas nuk muna me flajt. Shtu s'muna me flajt. E për ata i falënderoj shqiptarët e mi, vllazët e mi. Para se ma vdyli, nuk ka dorë për asnjë shqiptar. Të të kanë, kaj, pa marrë parasysh Shqipënisë, i Maqedonisë, i atjetit, unë s'kam dorë për shqiptar, nuk rrehi shqiptarën e. Unë jo për vete. Qa me bo ti dhe se në shkreti? Qa ku me bo i shkreti? Qa ku me bo, që kallëzëmi? O, vlo jam, a pe dini që njerëzit po kujtojnë që parja o gjithçka, po parja nuk o gjithçka. Zoti është, Zoti kofshi falë. Ajtë se kena Zot. Mos u habit që ka Zot për të tonë, si për ty, si për mu, si për ato. E ku pos taksirat, do akia dhe s'kemi që me bo. Këta janë shqiptarët.